Xhamia e re e Durrësit ka mbledhur rreth saj për të falur namazin e së premtes besimtar të shumë të islamit. Mjediset e këti objekti kulti ishin të tej mbushura gjatë orëve të paradites me besimtar të gjitha moshave që në këtë ditë kryejnë lutjen më të rëndësishme të javës. Dita e Xhumas është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi e besimtarve emocione të mëdha. Zoti thot në Kur'an, faluni dhe bindjuni vetëm Zotit dhe përkushtimi dhe përulja të jetë vetëm për atë. Për çdo besimtar të denjë të besimit musliman, uni dhe egoizmi janë vese të huaja. Për Zotin, mirësjellja, solidariteti dhe thjeshtësia janë virtyte që duhet i ketë çdo besimtar në të mirë të jetës njerëzore. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e Islamit janë falur për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturi mes njerëzve. Besimtarët e shumë të Islamit kanë falur namazin e së premtes, ashtu sikurse është bërë tradit prej kohësh në Durrës. Sipas besimit musliman, dita e së premtes ose e thënë ndryshe dita e Xhumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarve për këtë ditë u duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë.